Giro d'Italia së shpejti vjen në Shqipëri, aktiviteti botror që kthen nga Shqipëria sytë mbi 200 televizioneve me transmetim live nga gjithë bota në një tur 3 ditor, 3 ditë organizime për të pritur aktivitetin më të rëndësishëm sportiv në ciklizëm. Tiranë, Durrës dhe Vlorë janë qytetet ku sportistët do të kryejnë paradën e ciklizmit. Mbi organizimin janë mbledhur sot në Vlorë grupi bashkëpunëtorëve, të cilët do të garantojnë aktivitetin. Me përfaqësi nga Bashkia e Vlorës, Ministria e Brendshme, ajo e Shëndetësisë, Mbrojtjes dhe Arsimit kanë diskutuar mbi mbarbajtjen e këtij turi. Për zëvendës ministrin e Arsimit Endrit Hoxha, njëkohësisht drejtuesi i grupit ndërinstitucional, ky aktivitet do të jetë një nga zhvillimet më të rëndësishme për promovimin e Shqipërisë. Si një lajm jashtëzakonisht më i madh do të thoja për qytetin e Vlorës, Giro d'Italia do të jetë në turin e tretë, në etapën e tretë që do të jetë në Vlorë, do startojë në Vlorë, do të kthehet përsëri. Besoj që do të jetë një tur fantastik ku do të tregoj të gjithë pejzazhet natyrore, por edhe kulturën, edhe eventet që do zhvillohen përgjatë këtij itinerari. Sot unë si kryetari i grupit ndërinstitucional të ngritur me urdhër të kryeministrit, jam sot i mbledhur me gjithë grupin si të sigurisë, si të policisë, si të shëndetësisë, por edhe të bashkisë Vlorë, me pjesëmarrës nga anëtarë të Këshillit Bashkiak, por edhe vetëm në kryetarit por edhe drejtoreshës së kulturës, për të ardhur sot e për të diskutuar për çështje teknike, sepse ne tani do të jemi duke përgatitur për sa i përket eventit. Siç është një event shumë i rëndësishëm, besoj që kërkon edhe vëmendje shumë të rëndësishme, kështu që ne sot kemi ardhur këtu për zhvilluar një takim konkret dhe për detaje konkrete për çështjen e sigurisë, për çështjen e startit dhe të finishit të eventit, por patjetër do të vim dhe në ditën në vazhdim si grup, por edhe bashkë me RCS Sport që do të jetë organizatorët të Giros d'Italia, të 3 etapave të para. Giro d'Italia nuk është se ja japim ne rëndësinë si Shqipëri, ata xha e kanë rëndësinë, do të transmetohet në 200 televizione të ndryshme të botës dhe do të shikohet mbi 800 milion shikues, kështu që të jesh në këto media, në këto televizione si Shqipëri dhe me bukurinë që ne e kemi fal Zotit dhe fal gjithë punëve të mira që qeveria patjetër, por edhe Bashkia e Vlorës ka bërë, është një krenari dhe është edhe një emocion, por ne do të përpiqemi që të gjithë këto çfarë ne kemi mbledhur ti prezantojmë, edhe pse jo kjo të jetë jo vetëm një event sportiv, por le të jetë një reklam shumë e mirë për vendin tonë edhe jam shumë i bindur, jo tashmë e thënë nga unë, por nga ndërkombëtarët që kjo Giro është një benefit jashtëzakonshëm dhe do t'i kthej të ardhurat të mëdha qytetit Vlorës. Turi i Vlorës do të përfshijë zonën panoramike të Rivierës Shqiptare, ndërsa do të ndahet në disa ndalesa ku organizimet festive do jenë të larmishme për të shpalosur edhe më shumë traditën shqiptare, thot drejtoria e turizmit të Bashkinë e Vlorës, Arlinda Tepelena. E kemi marrë me shumë seriozitet gjithë eventin edhe të gjithë përgjegjësinë që na ra për këtë event kaq madhështor për ciklizmin, edhe për këtë nder kaq të madh që u bë qytetit tonë, që një ditë ju dedikua qytetit tonë ku do të kaloj kjo Giro. Kemi menduar disa aktivitete në kuadër të këtij eventi kaq të madh dhe fillimisht flasim për nisjen e cila do të jetë në shëtitoren Lungomare. Aty ne do të ngrëmë fan zone që do të quhet fan zone 1. Do të jetë një festë e madhe në shesh, ku do të përfshihen të rinj, fëmijë, DJ, muzik live, muzik polifonike, pra do të preken pak a shumë të gjitha sferat artistike, qoftë muzikë bashkëkohore për të rinj, por qoftë dhe ajo pjesë e kulturës tonë, e trashëgimisë tonë artistike, të cilën ne dëshirojmë ta promovojmë dhe dëshirojmë t'i moshojmë fort. Në të njëjtën kohë, nga prej portit të marinës së jateve, do të niset regata e velierave, e cila do të zbukurojë detin atë ditë dhe do të mund të filmohet sepse ju e dini që ajo do të jetë një Giro që do të filmohet nga 200 vende të ndryshme të botës, do të shfaqet. Dhe regata e velierave do të japi një vlerë të jashtëzakonshme Lungomares, detit ton, duke bërë atë Giron e famshme të jateve dhe do të jetë një sipar i bukur për gjithë Giron që do të kalojë në të njëjtën kohë. Duhet të theksoj që për gjatë 3 ditëve, pra që në datën 9 deri në datën 12 maj do të vendoset Balkan Sea Fair, një panair të themi i varkave luksoze, i cili do të jetë në marinën Orikun dhe do të jetë si pjesë e aktiviteteve të Giro d'Italia. Mëtej policia ka ndarë funksionimin e sigurisë së aktivitetit.